5 persona të dyshuar për dhunën në kuvend nuk janë dorëzuar tek gjykatë si procedurës paraprake, dhe për të njëjtit është njoftuar edhe Prokuroria Publike dhe gjykatë si procedurës paraprake dhe pritet që të shkruen urdhër arresti ndërkombëtare. Kështu deklaroi ministri i punëve të brendshme Oliver Spasovski. U shtepet lica, zato ai izvestën në... Edhe 5 persona, për atë është njoftuar edhe Prokuroria Publike dhe gjykatës si procedurës paraprake, presin prej tyre që të shkruhen urdhër arresti ndërkombëtare dhe të veprojnë pas tyre. Kemi informata të caktuara për një pjesë të personave. Megjithatë, ato janë informata operative të cilat i punojnë kolegët dhe për çfarë do lloj informata shtesë që mund t'i kumtojmë në opinion, do t'ju informojmë. Ai shtoi se pavarësisht fakti që ata posedojnë informata, nuk do të bëhen publike për shkak se bëhet fjalë për procedurë ku duhet pasur kujdes të mos dëmtohet procesi hetues. Pazato është ima procedura ku është... Kemi procedurë ku duhet të kemi kujdes në mënyrën që është parapar, kështu që nëpërmjet mediave këto punë nuk realizohen. Ndryshe, Prokuroria Themelore Publike për ndjekje të krimit të organizuar ka lëshuar urdhër arrest ndaj 36 personave që dyshohen për veprën penale terrorizëm dhe rrezik të rendit kushtetues, në mesin e të cilëve ishin edhe 6 deputet të VMRO të PMNE-s. Disa persona u arrestuan nga policia, por kishte edhe prej tyre të cilët u dorëzuan vetë në gjykatë. Në mesin e të paraburgosurve është edhe ish-ministri i punëve të brendshme Mitko Çafkov. Gjithashtu për deputetët Ljubço Dimovski, Jacqueline Peshevska dhe Johan Taçullovski, gjykata shqiptoi mas paraburgimit shtëpiak, ndërsa ndaj Sasha Vasilevskit, Kërston Mukovskit dhe Luben Arnautovit u shqiptua paraburgim 30 ditor, të cilët me shoqërimin e forcave policore u dërguan në burgun e Shutkës.